Presidenti Rus Vladimir Putin është i hapur për të diskutuar një marrëveshje armë pushimi në Ukrainë me Donald Trump, por përjashton bërjen e ndonjë lëshimi të madh territorial dhe këmbëngul që Kievi të braktisë ambicet për të bashkuar me NATO-n. Kështu thanë për Reuters pesë burime të besueshme. Presidenti i sapo zgjedhur i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump, i cili është zotuar se do të jap fund konfliktit me shpejtësi, po kthehet në shtëpinë e bardhë në një kohë tepërsisë ruse. Në raportimin e parë të detajuar të asaj që presidenti Putin do të pranonte në çdo marrëveshje të ndërmjetësuar nga Trump, pesë zyrtar aktual dhe ish zyrtar rus thanë se Kremlini mund të pajtojë gjerësisht për të ngrirë konfliktin përgjatë vijës së frontit. Mund të ketë vend për negociata mbi ndarjen e sakt të katër rajoneve lindore të Donetskut, Luhanskut, Zaporizhjas dhe Khersonit, ndërsa Moska pretendon se katër rajonet janë tërësisht pjesë e Rusisë, forcat e saj në terren kontrollojnë 70-80% të territorit, me rreth 26.000 km2 ende të mbajtura nga trupat ukrainase. Rusia gjithashtu mund të jetë hapur për të tërhequr nga pjesët relativisht të vogla të territorit që mban rajonet Kharkiv dhe Mykolaiv, në veri dhe jug të Ukrainës, thanë më tej zyrtarët. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky është shprehur se vendi i tij nuk do të gjejë paqe derisa çdo ushtar i fundit rus të dëbohet nga territori i tij, bazuar në kufijtë që fitoi pas rënies së Bashkimit Sovjetik në vitin 1991. Por gjeneralët e lartë amerikanë janë shprehur publikisht se ky është një qëllim shumë ambicioz.